Pas krishtlindjes dhe ditëve festive të vitit të ri, duket se gjithçka po i kthehet pak nga pak normalitetit. Me mbarimin e festave, ka nisur dhe largimi i emigrantëve nga porti i Durrësit drejt vendeve të bashkimit europian ku jetojnë dhe punojnë. Datat 1 dhe 2 janar nuk janë shoqëruar me fluks udhëtarësh në portin e Durrësit. Fluksi në lëvizje ka nisur të ndihet disi vetëm gjatë ditës së sotme. Duke filluar nga dita e nesërme, dy linjat e tragjeteve, Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona, do të nisin lundrimet e dy fishta. Data 4 dhe 5 parashikohet që të kenë dhe numri më të lartë të udhëtarve që do të udhëtojnë me tragjetet e linjave. Muaji dhjetor shënoi një numër relativisht të lartë udhëtarësh në portin më të madh të vendit, krahasuar me një vit më parë.